Sipas sekretarit të organizatës së veteranëve të ushtrisë shqirimtare të Kosovës në prizren Isa Berisha, tani brenda kësaj jave pritet të publikohen të gjitha listat e kategorive të veteranëve të luftës së ushtrisë shqirimtare të Kosovës në nivel vendi. Dihet që në kuadër të zonës operative të Pashtrikut edhe brigada 128 ende nuk e ka bërë publike, domethënë listën e veteranëve apo të fiturit statusit veteranit. Domethënë pritet njerë të shqyrtohen ankesat, mandet të bëhet publike lista përfundimtare. Ndërsa si që dini edhe zona operative Dugagjinit, njështu edhe zona operative Drenicës nuk e ka bërë listën publike, po si që jemi njoftuar dhe si që dim që këtë javë do të bëhet pritet të bëhet publike. Ndërsa sa i përket brigadës 125 i cila e ka bërë më herët publike listën e veteranëve, të aplikantëve, domethënë ankesat kanë filluar veç të vinë në zyret tona, sidomos domethënë kësaj brigade, pasi që brigada 125 e dim që graviton domethënë në qytetin e Prizrenit dhe shumica e ushtarëve aplikantëve të cilët kanë qenë janë ushtarë të komunës Prizrenit. Afati i ankesave domethënë për brigadën 125 është deri më 10 prill, domethënë këtij muaji. Kështu që kanë filluar të vinë ankesat sidomos tek ne, pasi që ne kemi bërë publike dhe kemi bërë thirrje të gjithë aplikantëve të cilët domethënë kanë partnersitë e tyre, t'i shprehin dhe t'i dorëzojnë është një çfarë aplikacioni i ankesave, cilën duhet ta dorëzojnë në qeverinë e Republikës Kosovës, dhe kemi bërë thirrje që një kopje të asaj ankese ta binë edhe në organizatën tonë, pasi që ne të kemi edhe ne, domethënë si dëshmi që ushtari domethënë ka bërë një ankesë dhe ta kemi edhe në dosjen tonë. Sekretari Berisha njoftoi edhe për punën e ankesave që janë duke bërë disa nga anëtarët e brigadës 125. Po kemi kësi raste, paragullësi nuk ka shumë të mëdha, po mund të ceki që paragullësia më e madhe është tek aplikantët cilët domethënë kanë aplikuar dhe kanë bërë gabime të ndryshme, mund të ceki veç një gabim cilën në periudhën 98 e kanë shënuar, po në periudhën 99 nuk e kanë shënuar, domethënë mbrapa transfer, se ka shumë ushtarë domethënë të rajonit Prizren dhe komunës Prizren, cilët domethënë për një shkak apo për një arsye ndryshme kanë ndërprer aktivitetin gjatë periudhës 98 dhe mandej shkurin në Shqipëri nuk e kanë vazhduar, domethënë e kanë vazhduar por nuk e kanë cek në aplikacion. Në aplikacion ka qenë domethënë që duhet të ushdash të shënohet edhe transferi, domethënë që kanë bërë ushtarët prej një brigade apo në brigadën tjetër, dhe këto janë domethënë defekte të cilët i kanë përcjell ushtarët, aplikantët të cilët kanë aplikuar dhe tash momentalisht domethënë janë të bërë kësi lloj ankesa tek ne deri më tani domethënë kanë ardhur diku 250 apo 300 ankesa. Përderisa i njoftoi se tashmë është marrë qëndrim se përfituesit e statusit të veteranit, ata të cilët nuk kanë vend pune as në sektorin privat apo në ato publik, pensionin do ta marrin në formë retroaktive nga muaji janar i këtij viti. Vlen të cekët domethënë që ata të cilët e fitojnë statusin e veteranit, domethënë do të gëzojnë një çfarë lloj pensioni ku është përcaktuar fondi të cilët është veç i ndonë për këtë kategori dhe pritet mbas shqyrtimit të këtyre ankesave, por pavarësisht sa do të zgjatë, domethënë mënyra ankesave është e mirë për ushtarët të cilët e fitojnë këtë status të veteranit që benefitet të cilat kanë i taku dhe pensioni domethënë do t'i marrin prej 1 janarit, domethënë prej 1 janarit 2015. Domethënë ata këtë benefitet ta gëzojnë ata të cilët nuk janë në marrëdhënie pune. Veteranët e komunës së Prizrenit mendojnë se shumë më shumë ishin në luftë dhe atyre tani më u takon që të kenë njërin nga statusin e veteranit.